Mot me diell dhe me vranësira të kopaskueshme dhe gati të pavërreqme. Ky është parashikimi sinoptikanëve për ditën e sotme e mërkurë që pason një ditë me diell, por me temperatura jo shumë të larta. Temperaturat e mëngjesit qëndrojnë nën dhe poshtë dhe lëvizin nga 3 deri në 10 gradë Celsius, kurse ato gjatë ditës krijojnë një atmosferë të këndshme për të bërë një xhiro në qytetet tuaja. Temperatura gjatë ditës do të ngrihen deri në 27 gradë Celsius. Në Shkup do të mbretërojë mot i ngjashëm, kurse temperaturat do të ngjiten deri në 25 gradë Celsius. Në ditën në vijim pritet të ketë ngritje të temperaturave, kurse të premten parashikohet të kthehen të rreshrat të shoqëruara me popullim dhe erë të fortë nga veriu.